Shqipëria është gjithnjë e më afër anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Së fundmi, përparimi i Shqipërisë me negociatat dhe reformat në rrugën drejt integrimit është përgëzuar nga ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian. Avancimi i Shqipërisë në drejtim të integrimit ka bërë që shpeshherë liderë tjerë në rajon të dalin dhe me deklarata jo reale dhe shpeshherë dhe me dozë xhelozie. Kështu ka qenë dhe qëndrimi i kryeministrit Mickoski, i cili kohë më parë ka deklaruar se Maqedonia është përpara Shqipërisë në rrugën e integrimit. Por Mickoski nuk ka qenë i vetëm, pasi që më pas ka ardhur dhe deklarata befasuese nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili paraqiti idenë se të gjitha vendet e Ballkanit bashkërisht duhet të jenë pjesë e Bashkimit Evropian. Për njohësit e këtyre rrethanave, deklarimet e këtilla janë më shumë në aspektin e xhelozisë. Analisti mentor Nazarko për televizionin Koha thotë se Shqipëria në 10 vitet e fundit ka bërë përparime të mëdha në drejtim të integrimit. Për gjithë këto peripetësit që janë krijuar me emrin, me Greqinë dhe tani me Bullgarinë, mendoj që kanë përcaktuar në atë që quhet nxjerrje nga çifti ose shkëputje të Maqedonisë nga Shqipëria. Sepse deri në 2019 Bashkimi Evropian llogarisë që Shqipërinë dhe Maqedoninë të fuste bashkë. Madje kjo është një fjali që mua më ka ngel mendjen në 2019 kur mendoj që Maqedonia ta parakalonte Shqipërinë, ishte Macroni që vuri veto dhe tha jo, shqiptarët jetojnë si kom në 4 shtete, tha dhe unë nuk duhet që të hidhëroj shqiptarët duke e lënë Shqipërinë brapa. Tani Shqipëria është më përpara në pikpamje të linjëzimit me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, në pikpamje të çeljes së gjithë kapitujve të negociatave, të cilët janë çelur praktikisht të gjithë brenda 2025 dhe në perspektivën më të mirë të Shqipërisë, mbyllja e tyre duhet ndodhi brenda 2027 dhe pastaj të jetë votimi nga parlamentet nacionale. Pse kryeministri Mickoski ka thënë gjë të tillë? Sigurisht ky parakalim i Shqipërisë krijon xhelozi tek fqinjët dhe Serbia e ka të njëjtën xhelozi. Para disa ditësh presidenti Vučić thoshte që Ballkani duhet hyjë si një i tërë. Pra kjo është përpjekje pra që të mos lejosh Shqipërinë të parakalojë këto vende, sepse është një lloj testi i modernitetit dhe i përparimit të një shteti në raport me shtetet e tjera. Për hir të vërtetës, dhe duhet me qenë i ndershëm, Maqedonia në disa aspekte, në pikpamje të modernitetit, ose në pikpamje të funksionalitetit të shtetit, ndoshta është pak më përpara se sa Shqipëria. Ta zëm në pikpamje të drejtës pronësisë. Maqedonia është një shtet që i ka zgjidhur, në fakt nuk i ka zgjidhur, por e ka konsoliduar, supozoj, çështjen e pronës private, që nga koha e Federatës Jugoslave, ndërkohë që Shqipëria ka probleme të mëdha me regjistrin e pronës, me hipotekat e tjera, pra me funksionimin e shtetit ligjor. Ndoshta edhe në pikpamje të funksionimit të rendit publik, Maqedonia është më përpara se ne. Në ndërkohë lidhur me zhvillimet politike në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoninë të Veriut dhe raportet e liderëve të partive politike, të cilat janë dukshëm të acaruara, Nazarko propozon që shqiptarët të kenë një trup të përbashkët, që do të tejkalojë natet politike dhe do të vihet në rend të parë interesi i shqiptarëve. Përkundrejt shqiptarët të Maqedonisë ekziston një frym përçarëse që vjen nga Shqipëria dhe nga Kosova. Natyrisht, unë mendoj që Kosova luan rolin, po themi, negativ, sepse në gjykimin tim Kosova nuk ka ndonjë model që mund ta eksportojë në Maqedoni. Nuk ka model, po themi, të bashkëtesës etnike që mund ta eksportojë këtu. Nuk ka ndonjë model të trajtimit, po themi, ose të marrëdhënies të shtetit me fet, që mund ta eksportojë këtu. Unë mendoj, dhe kjo nuk është një qasje tiranocentrike, pra që Tirana si qendër, ndonse duhet të pranuar që Tirana është qendra e shqiptarisë, ka përfaqëson shtetin më të integruar ndërkombëtarisht, veçanërisht në këto 5-6 vitet e fundit, pozita ndërkombëtare e Shqipërisë është forcuar jashtëzakonisht, ka udhëhequr Këshillin e Sigurimit, ka organizuar shumë samitesh më afër BE-s, ndërkohë që Kosova është më izoluar ndërkombëtarisht se sa kurrë. Sigurisht këtu është gabimi, mendoj që Rama duhet ishte më mirë kuptues ndaj Kosovës, ndaj këtyre po themi llastimeve të saj.
dhe duhet ashtu siç thash, duhet ekzistonte një lloj këshilli këtu i shqiptarëve për çështje nacionale, ashtu duhet ekzistojë edhe në nivel të Ballkanit një lloj këshilli ku formal, informal, i cili duhet koordinonte politikën shqiptare. Ne duhet të organizojmë të paktën siç organizojnë ata që janë armiqtë apo rivalët tanë historik, serbët. Pse Serbia ose faktori serb është i fuqishëm në rajon? Sepse ata janë të lidhur me një qendër që është Beogradi. Ndërkohë që shqiptarët nuk janë të lidhur me një qendër që është Tirana. Po le të shpresojmë që kjo qeveria e re e Shqipërisë e re, ndosë kryeministri është Rama prej 3 mandate, do të punoj për një politikë të re proaktive të Shqipërisë. Unë jam angazhuar në këtë drejtim dhe shpresoj shumë që do të ketë një qasje të re. Maqedonia e Veriut ngecë në rrugën e integrimit për shkak të kontestit me Bullgarinë, ndërsa Kosova tashmë ka probleme serioze me izolimin ndërkombëtar. Serbia ende nuk është në rend të dite për shkak të raporteve që mban me Rusinë, me mosnjohjen e Kosovës dhe problemet me sundimin e ligjit të së drejtës. Në tërë këto konstelacione gjeopolitike, Shqipëria ka avancuar dukshëm drejt përfundimit të procesit integrues.